Prit më vlla se do Po si i thuhet armikut ore? Unë ty s'të nominoj se ti s'del jashtë. Vjen edhe më thotë, po pse budallaja mund të të nominoj ty? Ore miku, bjeri armikut fort. Jo, jo. Bjeri armikut fort. Po jo, ore, pse ti bie armikut fort? Bjeri armikut fort. Nuk i ke armikut ti thush. Unë ty s'të nominoj se di që ti s'del. Se ke ngel me se Dy armiqtë e mi kryesor këtu më thojnë unë s'të nominoj ty se ti s'del. Po ç'a të bëj unë? Si të merrem unë me ju mërë? Kaq mbarum sa jeni ju. Ç'a të merrem unë me ju? O ti, s'ka të mbaru punë po. Unë s'di çfarë muhabeti bëj më me këto. Po ja pra kjo është. Ç'a të bëj? Ja të merremi çik me mirë se ti. Flet me vetë dëgjova dy herë për ty. Maksi juaj, Max, prit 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 pak. Maksi juaj. Le le se po le. Kristo. Bum bëndi. Muhabeti jot është Ora me gë, mos u mërzite për çka ke që të Mos e senosh. mbyll, mos e mbyll, s'ka gjë nevojë. Mos u mërzite për çka ke. Mos e mbyll, o vlla. Po mos u mërzite po. A do mos e mbyll? Ja. Po Kristi, je origjinal. Vetëm shiko. Duhet të lëvizë çik më ndryshe. Kjo është sigur ato kalamajt 11 vjeç do me ta caru tani kot pa lidhje. Por kujdes se i ka hy Stenaldi, po e shajte do emrojnë Stenaldi, kështu që kujdes. Kujdes se Jo, jo. Stenaldi ne kena frikë. Urja, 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 urja. Unë kam vetëm një pyetje të fundit dhe e mbyll. Ajo unë tall ë ë ë me bet. Duan, ciao. Me bet 500. Çfarë Nënkupton. nënkupton? Dua ta di para kamerave, ju lutem kamerat nga Brikena. Çfarë nënkupton misi jon, paqja nëpër botë, unë me ty tall mm mm mm, për më tepër që po bëshim muhabet vjerrash që unë po të jepja një këshillë që vjerrat në Elbasan kanë qenë vajza pak më tradicionale në veshje. Të thash edhe që do të mësoj atë recetën e bollokumeve, Të thash do të mësoj edhe këngë Elbasani dhe ti më the dhe ti më the unë me ty tall ë ë ë çfarë nënkupton edukata jote me ë ë ë? Vetë pse po Betin bixhozin ku e kam mësu kjo? Që është kështu konservatore e papame familjare. Betin nuk e di se. Betin motër, çfarë lidhje ke me Betin ti? Me Betin, me Betin. Ajo është një këngë, kur del jashtë do e dëgjosh, i dashur. Po jo, na e shpjego pak çfarë nënkuptohet se ne do e dëgjojmë. Po ishalla po na e vën këtu ta kuptojmë çfarë ë ë ë ë ë ë ë ë. Se duam ta kuptojmë çfarë është ë ë ë ë ë. Dhe neve pastaj të japim mendimin tonë, a më ka ofenduar Brikena mua, apo jo? Kujdes me ato këmbët aty lart, se u ankuan disa banorë këtu, që unë mbaj double standard dhe nuk të them dhe ty për këmbët. I ka çu anej matanë, i ka jashtë. Ore, kështu më thanë, kështu po të them. Brikena do më përgjigjesh? Greta mos pa po. Kur duan. Brikena do i përgjigjesh publikut që i ke lobuar si tradicionale dhe Kur të ma kërkon publiku po, kur të ma kërkon ti jo. Publiku që të ka besim tek mirësjellja jote do me e dit, do, do me thënë, shif sa jo në gjë që mos dalësh kaq shëmtuar. Ti mos flit në emër të publikut, është publiku jashtë me fol në emër të vet. Jo ti në emër të publikut. Unë atë ë Ti mos fol në emër të publikut. E kam për mollzat, e kam për këtë, e kam për atë se ë ë ë me sa di unë është një fjalë ofenduese që ty është një këngë. Me edukatën tënde nuk të lejohet. Është një këngë. As ty, as një femre, me thënë drejtën, po ty me që po bën si tradicionalja më e madhe në këtë shtëpi. Nuk e përgjigje. Ju lutem publiku, kënga unë me ty tall ë ë ë me bet 5500 që sa e kishin betin. A mundet ta gjeni? Përgjigju ti. Me 500-ësh? Aman zemër ka. Përgjigju, mos qesh. Aman. A mund ta gjeni? Aman shpirt. Përgjigju ti tan. Jo, unë un, un do t'i këndoj një këngë Elbasanlije pastaj. Po përgjigju kësaj. Është ajo. Përgjigju ti tan. Elbasan i bukur, Elbasan. Vajza zizur, se s'kam thënë. Djemtë si Petrita. Elbasan. Hedhin valle nën drita, se si është ota. Imagjino ça këngësh di unë, imagjino ça këngësh di ajo. Kupton do me thënë? E kupton? Rudina E kupton? Këngët ata janë me 500. Mirë janë. Okej, në rregull. Përgjigju ti tan. E pyetje? E pyeti për ken, atë. Jo, jo, ajo vjerrës t'i japi llogari se ça tall me bet 500. Ajo vjerrës t'i japi llogari se ça tall me bet 500. Pastaj vazhdoj. S'bën jashtë. U, sa e rrokë. Apo është tamam. E kam deklaruar unë vlla. Opinion po çfarë të valla. Greta mbaj çik mirë të këpucën se ke zënë rrugën. Me presionin e tyne. O zot. Po çfarë presioni është fakt? Se mendon presion kjo mo vlla? Se nuk ka kuptim. Mos me lënë diken me të shku për shembull me të prek. Po më hajde se nuk e ka qejf ose nuk ka.